Kjo është pamja zyres elektorale e Lëvizjes Socialiste për Integrim në ditën e fundit elektorale për para mbajtjes së zgjedhjeve të përgjithshme. Një shpërthim tritoli është shënuar në orët e para të ditës së sotme, duke lënë pas fatmirësisht vetëm dëme materiale. Por ky është incidenti më i rëndë i shënuar në këtë fushatë zgjedhore. Kryesuesi i listës i LSI-s në Durrës, Lefter Koka, bën përgjegjës direkt drejtues të Partisë Socialiste. Kjo sigurisht vjen pas thirrjeve të eksponentëve kryesorë të Partisë Socialiste, të cilët i bëjnë thirrje policisë pas orarit punës, të vazhdojnë veprimtarinë tjetër të vendosjes së tritolit. Atë çka ne kemi pakëzuar tashmë me emrin Rilindja është një grup shumë i vogël, cilëve po i bëj thirrje sot në Durrës të mos luajnë sepse nuk do të ketë forcë dhe trejat simpatizantë LSI-s do mundet të frenojnë me çdo mënyrë këta zagar, të cilët kërkojnë të deformojnë zgjedhjet në Durrës. Këta që bojnë këta veprime nuk janë as drusak, as qytetar Durrësit, këto janë zagar të Rilindjes. Në reagimin publik të saj, dega lokale e Partisë Socialiste ngre dyshime për inskenime të këtij incidenti. Nxitimi për të akuzuar më së shumti ngre dyshimet për një ngjarje të inskenuar nga vet LSI me synim për dorën e saj për qëllimet elektorale të ditës. Asnjë tentativë për tensionimin e situatës nuk do të mund të dalë me sukses, pasi fushata në tërsi ka qenë qetë dhe pa probleme.